Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Rritet numri i turistëve në Maqedoninë e Veriut. Në periudhën janar-prill të vitit 2022, krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, numri i turistëve është rritur me 66.1%, po ashtu gjatë kësaj periudhe, numri i netëve të qëndrimit është rritur me 59.5%. LSDM kërkon që prokuroria të hetojë të gjitha akuzat publike për Mickovskin lidhur me kërcënimin dhe biznesmenëve. Një sipërmarrës i njohur prej kohësh, kryetari aktual i komunës doli në publik me qëndrime që tregojnë për një veprim të mundshëm kundraligjor të Mickovskit, njoftoi nga LSDM. Prandaj institucionet kompetente në radhë të parë prokuroria publike duhet të veprojë, të hetojë këto pretendime dhe në këtë mënyrë të parandalojnë një rast të ri, Talir 2 ose parcelat në Vodno, thon nga LSDM. Rajoni. Pas 18 vjetësh nga ligji aktual, spitalet në Shqipëri do të kenë autonomi financiare dhe menaxheriale. Nisma e re ligjore e Ministrisë së Shëndetësisë, e cila po kalon në kuvend, synon që këto institucione të menaxhojnë vetë buxhetet e tyre, si dhe të gjejnë mundësi për të vetë financuar shërbimet brenda spitalit. Ministri Manastirliu tha se ligji u krijon mundësi mjekëve të punojnë privatisht në spitale për te orarit të punës. Kostot e tarifat për konsultat jashtë sistemit të referimit do të miratohen nga Ministria e Shëndetësisë. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Ministri i jashtëm i Austrisë, Alexander Schallenberg, do të jetë sot për vizitë zyrtare në Kosovë, ndërsa do të takohet me presidentin Evjosa Osmani dhe ministrin e jashtëm të Kosovës, Donika Gërvalla. Në njoftimin e presidencës, bëhet e ditur se Osmani në orën 10 pret në takim ministrin Schallenberg, ndërsa pas takimit do të ketë komunikat për mediat. Ndërkaq takimi Gërvalla-Schallenberg do të mbahet në orën 15:30. Pas takimit të dy ministrat do të kenë një konferencë për mediat. Shtypi Gjermani ka kushtuar vëmendit e gjërë vizitës e kancelarit Olaf Scholz në disa shtetet të Balkanit. Frankfurter Allgemeine Zeitung është ndalur në dy refuzime. Gazeta shkrua në numrin e sajtës e hënës për dy refuzime që mori për shblokimin e punëve në Sofje dhe Serbi. Në Sofje tema ishte blokimi nga Bulgaria i fillimit e negociatave të antarësimit në Bashkimin Evropian për Maqedoninë e Veriut. Scholz e bëri të qartë në Shkup pas bisedës me kryeministrin Dimitar Kovacevski se Bashkimi Evropian i ka borxh veçanërisht Maqedonisë së Veriut, e cila i plotëson të gjitha kushtet për fillimin e negociatave për antarësim. Negociatat e nisura 2 vjet më parë tani duhet të përfundojnë me sukses, deklaroi Scholz. Kryetari i Kuvendit të Kosovës Glauk Konjufsa pritet të jetë zyrtari i parë i niveli më të lartë që do të takojë Thaçin, Veselin, Krasniqin dhe Selimin që janë të paraburgosur në dhomat e specializuara të Kosovës në Hag. Ilir Kërçeli, shefi i kabinetit të kreut kuvendit Glauk Konjufsa, ka njoftuar se më 17 qershor Konjufsa do të zhvillojë vizitë në Hag. Ministri i Drejtësisë Albulena Haxhiu është zyrtare më e lartë që deri tani ka vizituar dhomat e specializuara dhe ka takuar disa nga të paraburgosurit, por jo edhe Thaçin dhe Veselin. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.